Presidenti Donald Trump merr pjesë në ceremoninë me rastin e 75 vjetorit të ndërhyrjes së aleatëve për çlirimin e Europës që u mbajt në qytetin Portsmouth të Britanisë. Policia bastis transmetuesin publik australian lidhur me dyshime për publikim të materialeve sekrete. Moska mohon të ketë njoftuar presidentin Donald Trump për një tërheqje të personelit të saj ushtarak nga Venezuela. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni në Shqipëri disa përgjime pjesë e dosjes hetimore për grupin e vëllezërve Abdylaj, të dyshuar për aktivitet në fushën e drogës dhe të botuara në gazetën gjermane Bild, kanë rikthyer edhe një herë temën e lidhjeve të zyrtarëve socialistë në Durrës me element krimit dhe ndikimin e këtyre të fundit në fushatën zgjedhore të vitit 2017. Në një tjetër informacion, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i Shtetit Matthew Palmer tha se Shtetet e Bashkuara nuk kërkon një afat të caktuar për arritjen e një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por do të dëshironin një rifillim sa më të shpejtë të bisedimeve. Presidenti amerikan Donald Trump së bashku me kryeministren Theresa May të Britanisë, kryeministrin Justin Trudeau të Kanadas, kancelaren Angela Merkel të Gjermanisë dhe udhëheqës të tjerë morën pjesë në një ceremoni përkujtimore në përvjetorin e zbarkimit të trupave aleate gjatë luftës së dytë botërore. Ceremonia u zhvillua në qytetin britanik Portsmouth me rastin e 75 vjetorit të ndërhyrjes së aleatëve për çlirimin e Europës. Në ditën e tretë e qëndrimit në Britani, presidenti Trump mori pjesë të mërkurën në një ceremoni përkujtimore që shënon 75 vjetorin e zbarkimit të trupave aleate për çlirimin e Evropës. Zoti Trump zgjodhi të kujtonte për të pranishmit fragmente nga lutjet që presidenti Franklin Roosevelt i kishte lexuar kombit amerikan përmes valve të radios me 6 qershor të vitit 1944, ndërsa trupat aleate kishin filluar zbarkimin. Mbretëresha e Britanisë, Elizabeth, po ashtu mori pjesë në ceremonitë e rastit duke vizituar me presidentin Trump veteranët e zbarkimit të vitit 1944. Zyra e kryeministres May publikoi një deklaratë ku theksoi bashkëpunimin ndërkombëtar historik në operacionet masive për të zbarkuar forca përgjatë kanalit të La Manche në Normandi të Francës, ndërsa ushtritë aleate luftuan për të mundur Gjermaninë naziste. Në ditën e tretë e vizitës në Britani, presidenti Trump do zhvilloj takime me pjesëtarët e forcave amerikane para se të niset për në Irland për një takim me kryeministrin. Gjatë një konferencë shtypi me kryeministrin May një ditë më parë, presidenti Trump tha se Shtetet e Bashkuara janë të angazhuara për një marrëveshje të jashtëzakonshme me Britaninë, ndërsa ky vend përgatitet për të lërë bashkimin evropian. Ai gjithashtu vlerësoi kryeministren May, e cila po largohet në fund të javës nga posti drejtuesi i Partisë Konservatore, pasi nuk arriti të sigurojë një marrëveshje për daljen nga BE-ja. Do ndalemi të shohim të tjera zhvillime. Rusia mohoi se kishte informuar presidentin amerikan Donald Trump për tërheqjet personelit ushtarak nga Venezuela, duke kundërshtuar një koment të bërë nga udhëheqësi amerikan. U befasova kur e lexova, nuk kemi njoftuar askënd. Me sa duket, ai ka lexuar një artikull të gazetës The Wall Street Journal, tha ministri i jashtëm rus Sergej Lavrov, duke ju referuar një komenti të bërë në 3 qershor nga zoti Trump. Në muajin mars, presidenti Trump tha se Rusia duhet të largohet nga Venezuela, duke ju referuar zbarkimit të avionëve rus me furnizime dhe personel teknik për ndihmuar presidentin Nicolas Maduro, e cili ndodhen në mesin e një kryengritjeje të brendshme. Shtetet e Bashkuara kërkojnë rrëzimin e Nicolas Maduros, një aleat i presidentit rus Vladimir Putin, ndërsa mijëra qytetarë venezuelian kanë dalë në rrugë për të protestuar kundër regjimit të tij. Në një postim në Twitter në 3 qershor, presidenti Trump shkruante se Rusia kishte informuar Shtetet e Bashkuara se kishte larguar shumicën e personelit të tij nga Venezuela. Postimi erdhi një ditë pasi gazeta The Wall Street Journal, e cila citonte një burim të pa identifikuar pranë ministrisë ruse të mbrojtjes, njoftoi se Moska kishte tërhequr shumë prej personelit ushtarak nga Venezuela. Zëvendësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha se Rusia nuk e kishte njoftuar Washingtonin për një vendim të tillë, duke shtuar se specialistët rus po vazhdojnë të punojnë në Venezuelë. Policia bastisi sot zyrat e korporatës australiane të transmetimeve lidhur me dyshime për publikim të materialeve sekrete. Policia Federale Australiane tha se bazuar në një urdhër gjykate u krye një kontroll në selinë qendrore të transmetuesit në Sydney, si dhe u zhvillua një takim me ekipin ligjor të tij. Sipas rrjetit televiziv,
Kontrolli policor lidhej me një seri informacionesh të publikuara në vitin 2017 nga një gazetar investigativ, ku zbuloheshin deklaranta për sjellje të palishme të forcave speciale australiane në Afganistan. Drejtori editorial i transmetuesit publik australian e quajti kontrollin një veprim serioz shumë të padëshiruar. Bastisja në zyrat e transmetuesit televiziv ndodhi një ditë pasi policia bastisi shtëpinë e një redaktori që punon për kompaninë mediatike australiane News Corp, lidhur me publikimin e një përpjekje të qeverisë për të fituar kompetenca për të përgjuar komunikimet e brendshme të shtetasve australianë. Në Shqipëri, disa përgjime e pjesë e dosjes hetimore për grupin e vëllezërve Avdylaj të dyshuar për aktivitet në fushën e drogës e dëpotuara në gazetën gjermane Bild, kanë rikthyer edhe një herë temën e shumë debatuar të lidhjeve të zyrtarëve socialistë në Durrës me element krimit dhe angazhimin e këtyre të fundit në fushatën zgjedhore të vitit 2017. Përgjimet vënë duke lidhje direkte që Astrid Avdylaj, kreu i grupit, mbante me kryetarin e Bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako, por edhe me kandidatin aktual Parti Socialiste për Bashkinë e Shijakut, Elton Arban, si dhe angazhimin e Avdylajt për të siguruar vota për Partinë Socialiste dhe një prej kandidatëve të saj, deputetin aktual Ilir Ndraxhi. Armend Mero njofton nga Tirana. Pas publikimit të përgjimeve të para në mënyrë të përsëritur, kryetari aktual i Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako ka mohuar njohjen e tij me drejtuesit e grupit të Avdylajve, duke deklaruar se gjatë një fushate zgjedhore i takohet me shumë njerëz. Në të njëjtën linjë, atij ka dalë në mbrojtje dhe kryeministri Edi Rama, duke folur gjithashtu për kontakte rastësore gjatë aktiviteteve elektorale. Por publikimi sot nga gazeta gjermane Bild i bisedave të tjera të përgjuara nga prokuroria shqiptare dëshmon se zoti Dako kishte shumë më tepër se një njohje rastësore me Astrid Avdylajn, madje edhe me një ish të dënuar për vrasje Vath Alla. Afërmiteti mes tyre shfaqet qartë në bisedat ku Avdylaj rezulton të ishte në dieni madje edhe të takimeve që zoti Dako zhvillonte me kryeministrin. Ku jeti? Te hipoteka të Pridalin, Halli do vi takoj ti drejtoria po? Janë ata hallat janë aty apo? Po, Vath Alla këtu me mu direkt drejt për drejt e kam këtu live për ballë, tavolinë, për angjëllës. Edhe një takojmë në Durrës atë. Përgjimet zbulojnë se Avdylaj kishte kontakte të ngushta dhe me drejtues të tjerë socialistë dhe drejtues institucionesh. Ai komunikon ndjeshëm me kryebashkiakun e Shijakut, ndërsa koordinon me të një takim së bashku me zotin Dako dhe persona të tjerë, mes të cilëve dhe Ilir Ndraxhin, person që do të përfshihet në listat e kandidatëve Durrësit dhe do të zihet më pas deputet. Nesër kemi një takim në orën 10 mëngjesit. Alo? Po, të gjë, po. Unë Gjush, Iliri, vllai Ilirit edhe ju, do të pimi kafe nesër për Durrës, në orën 10. Një tjetër përgjim tregon angazhimin direkt të Avdylajt për të mbledhur vota për kandidatin socialist, ndërsa flet me një votues. Ta ka marrë për votën e din vetë me i fjalë. Se e gjithë i shpia. Që ta kesh me i fjalë që mos i thushi njëri do kënë duka, mos i thushi në edhe tjere po. Jo ne jena po sënë për Ilir Ndraxhin. Unë më të sënë, morë për çdo gjë. Ndërsa në bisedë me vëllain e kandidatit socialist, Avdylaj flet për angazhimin e tij për një fitore 10-0 në zgjedhje, aq sa të habitet dhe ai lart shpreh ai gjatë bisedës telefonike. Në një rast tjetër, Astrid Avdylaj telefonon Ivo Doçin, drejtori i kompanisë së ujësjellësit dhe kanalizimeve në qytetin e Durrësit, të cilit i kërkon listën e punonjësve që mund të jenë kundër kandidatëve socialist, të cilëve sipas tij u duhet bërë qartë se mund të hiqen nga puna. I du të gjithë ato emrat që mund kesh kundra. I kam down, i ketë në ta me komplet. Këte kam kërë... I kam po para, kështu që i kam gati. Kur të kesh kohë që ne duhet me i thira atyve që ti tunin ka i qikë. E kuptet, s'po qërë fare. O ke puna, o të na japi vojë, ose t'ikin ke shtëpia. S'po qërë fare. Avdylaj duke qartë se ka një ndikim të fortë të drejtuesit socialist lokal, ndërsa i telefonon me tonë e gati urdhëruese kryetarit socialist të Shijakut duke i kërkuar të ndërhyjë pranë drejtorit të inspektoriatit të ndërtimit në mënyrë që ai të anullonte një gjop vendosur një biznesi. Pas publikimit të këtyre përgjimeve në një reagim në Facebook, kryetari demokrat Luzim Basha u shpreh se ato janë radiografia e pushtetit mafioz dhe ilegjitim të Edi Ramës. Janë konfirmimi i pakundërshtueshëm se parlamenti dal nga zgjedhjet e vitit 2017 është produkti i krimit organizuar. Qeveria e Edi Ramës është ilegjitime dhe se me Edi Ramën nuk mund të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme, shkruan zoti Basha. Për këtë çështje reagoi sot dhe prokuroria për krimet e rënda.
ndërsa thekson se publikimi i pjesëve të dosjes bëhet me qëllim pengimin e hetimit, ajo shpjegon se janë të paktën 74 persona që po hetohen dhe si gjatë procedimit penal janë konstatuar të dhëna për dyshime për përfshirje të përfaqësuesve vendor të subjekteve të ndryshme politike të gjithë spektrit politik në vend në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2017 në qarkun e Durrësit dhe të Lezhës. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer tha se Shtetet e Bashkuara nuk kërkojnë një afat caktuar për arritjen e një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por do të dëshironin një rifillim sa më të shpejtë të bisedimeve. Në një intervistë për shërbimin serb të Zërit të Amerikës, ai tha se Shtetet e Bashkuara nuk vendosin vija të kuqe në procesin e bisedimeve, por kjo nuk nënkupton se të gjitha mundësitë janë të hapura. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit Matthew Palmer tha se Shtetet e Bashkuara kërkojnë që Kosova dhe Serbia të ulen sa më shpejt në tryezën e bisedimeve me synimin përfundimtar për të arritur një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve mes tyre. I pyetur nëse ky normalizim do të ndodhë brenda vitit, zyrtari i lartë i Departamentit Shtetit tha se Shtetet e Bashkuara nuk kanë vendosur një kufi kohor që do të ishte artificial dhe që nuk do të lehtësonte arritjen e një marrëveshje. Në këtë moment jam më interesuar që palët ulen përsëri në tryezën e bisedimeve, të rifillojnë dialogun, të përparojnë apasapi drejt një marrëveshje. Nuk mendojmë se vendosja një kufiri artificial kohor do të ndihmonte arritjen e një marrëveshje apo do të lehtësonte procesin, por duam që palët të rifillojnë negociatat sa më shpejt që të jetë e mundur dhe urgjentisht. Tarifat e vendosura nga Prishtina me mallrat serbe kanë sjell bllokimin e negociatave. Ndihmës sekretari i shtetit Matthew Palmer tha se Shtetet e Bashkuara e shohin heqjen apo pezullimet e tarifave si një mjet për të hequr pengesën dhe për të kthyer në negociata që do të avanconin interesat e Kosovës për të ecur në rrugën evropiane. Ne besojmë se interesat e Kosovës shërbehen më mirë me arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse me Beogradin dhe për të arritur atë marrëveshje, ata duhet të kthehen tek dialogu dhe për të arritur tek dialogu, është e rëndësishme që tarifat të eliminohen si një pengesë për përparim. Ndërsa Gjermania dhe Franca duket se e hoqën nga tryeza e bisedimeve idenë e shkëmbimit të territoreve pas samitit në Berlin, zyrtari i Departamentit Shtetit tha se beson se palët janë ato që do të vendosin parametrat e marrëveshjes dhe se Washingtoni nuk do të vendos vija të kuqe në procesin e negocimit. Ajo çfarë ne do të dëshironim të shohim është një marrëveshje me autorësi lokale, një marrëveshje të qëndrueshme, një marrëveshje të drejtë, të zbatueshme dhe që mund të pranohet nga publiku i të dyja palëve, që mund të zbatohet drejt dhe plotësisht dhe një marrëveshje që mund të çelë rrugtimin drejt të ardhmes evropiane. Ne nuk vendosim vija të kuqe në procesin e negocimit për gjëra që palët nuk duhet të diskutojnë. Është në dorën e vetë palëve që të gjejnë rrugën për të lëvizur përpara me mbështetjen tonë. Por a do të marrin Shtetet e Bashkuara një rol më të rëndësishëm apo më të dukshëm në dialog tani që Komisioni Evropian po ristrukturohet? Nëse do të ketë një rol për ne, që të jetë konstruktiv dhe mbështetës për këtë proces, një rol që partnerët evropian dhe vetë palët do të donin që ne të luanim, ne jemi të hapur për çdo gjë që mund të bëjmë në mbështetje të këtij procesi, tha zoti Palmer. Bisedimet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mbeten të pezulluara, mirëpo javëve të fundit Gjermania dhe Franca janë vënë në përpjekje për të zhbllokuar situatën aktuale. Nisma e dy vendeve më të fuqishme europiane, sipas analistëve në Prishtinë, duhet të shfrytëzohej për të tejkaluar situata aktuale politike në rajon, e cila vazhdon të mbetet e tensionuar. Mosisht njofton korrespondenti ynë në Prishtinë Leonat Sheu. Kosova dhe Serbia duket se po hyjnë në një seri të ritakimesh me ndërmjetësimin e Gjermanisë dhe Francës, zyrtarët të cilave janë vënë në përpjekje për të ripërtrirë bisedimet. Kancelare gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron dërguan në Kosovë këshilltarët e tyre në kuadër të përgatitjeve për takimin e ardhshëm të datës 1 korrik në Paris të delegacioneve të Kosovës dhe Serbisë. Një takim ndërmjet kancelares Merkel dhe kryeministit Ramush Haradinaj që pritet të mbahet të enjtën prej vëzhguesve po shihet një mundësi për të shtyrë përpara dhe më tej procesin e bisedimeve ndërmjet Kosovës e Serbisë. Nisma e kancelares Merkel dhe presidentit Macron lidhet me përpjekjet për të tejkaluar bllokadën e krijuar në bisedime, por edhe një kritik të rreptë ndaj Brukselit që dështoi jo vetëm të gjejë një zgjidhje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë,
por madje edhe për t'i bindur palës të kthehen në tryezën e bisedimeve. Por a kanë fuqi këto dy vende që të shtyjnë përpara Kosovën e Serbinë drejt një marrëveshje përfundimtare? Analisti Ilir Ibrahimi tha për Zërin e Amerikës se përpjekjet e Gjermanisë dhe Francës duhet të shfrytëzohen nga institucionet e Kosovës për të realizuar interesin e vendit drejt arritjes së një marrëveshje përfundimtare. Po, padyshim Gjermania dhe Franca kanë fuqinë e mjaftueshme për të shtyrë çdo lloj procesi në Evropë përpara. Nuk duhet harruar që këto dy vende janë aleate shumë të fuqishme edhe të Shteteve të Bashkuara dhe nuk mund të paramendojmë se përpjekjet e tilla janë të pakoordinuara pa Shtetet e Bashkuara. Padyshim që ne si Kosovë dëshirojmë të kemi një prezencë amerikane në këtë dialog, duke pasur parasysh historinë e kaluar, dhe nuk dyshoj që prezenca amerikane do të jetë aty në momentin kur duhet. Përparim Kurioziu nga grupi për studime juridike dhe politike thotë se këto dy vende kanë peshë të rëndësishme për të ardhmen e Kosovës dhe të Serbisë në rrugën evropiane të tyre. Ai thotë se përfshirja e këtyre dy vendeve po ndodh për të mbajtur gjallë dialogun. E gjithë kjo derisa mirëmbajnë vëmendjen për nevojën për dialog derisa të bëhet formimi i plotë i administratës së re të Bashkimit Evropian, e cila duhet, e unë besoj edhe që do ta ndërmjetësoj përfundimin e dialogut Kosovë dhe Serbi. E rezultati gjithë kësaj, konsideroj që duhet në vlerësimin e rezultatit të gjithë kësaj, duhet që të jemi të kontrolluar e të rezervuar, duke qenë se suksesi takimit në Paris bazohet mbi suksesin e takimeve të cilat e paraprin atë. Dhe këto takime vetë se kanë filluar. Bisedimet janë pezulluar për shkak të refuzimit të Serbisë për vazhdimin e tyre pa heqjen e tarifave ndaj madrave serbe që u vendosën në nëntor të vitit kaluar nga qeveria e Kosovës. Kjo periudhë ka quar edhe në një ndarje brenda udhëhesësve të Kosovës lidhur me idenë se si të zgjidhet çështja e Kosovës. Është shumë e rëndësishme që diplomacia kosovare dhe politika kosovare të përgjigjet mirë dhe mençur këtyre përpjekjeve, qofshin ato nga Shtetet e Bashkuara, qofshin nga Franca dhe Gjermania, dhe të mos i lejojnë politikës vendore të brendshme që të bëhet diçka e cila do të sillte pengesa në këto relacione. Është patjetër e dëmshme që Kosova në arenën ndërkombëtare përfaqësohet nga përfaqësues të lartë politik me qëndrime të ndryshme për një temë që kaq të rëndësishme. Dhe kjo me dojmos do ta minoj pozicionin negociues të Kosovës dhe rreziku nga kjo është pikërisht prodhimi një marrëveshje e cila në fund nuk do të jetë e levërdesshme për Kosovën dhe qytetarët e saj. Kosova e Serbia po përballen me turistinë ndërkombëtare për të rifilluar procesin e bisedimeve. Një thirrje të tillë ka bërë edhe zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer, i cili në një intervistë për programin në gjuhën serbe të Zërit të Amerikës tha se Shtetet e Bashkuara nuk kërkojnë një afat të caktuar për arritjen e një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, por do të dëshironin një rifillim sa më të shpejtë të bisedimeve, duke nënvizuar se Shtetet e Bashkuara nuk vendosin vija të kuqe në procesin e bisedimeve, por kjo nuk kupton se të gjithë mundësitë janë të hapura. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Ndërkohë zëvendësdime sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer ka komentuar dhe shanset e Maqedonisë Veriut dhe Shqipërisë që Bashkimi Evropian të marrë në konsideratë rekomandimin pozitiv të dhënë nga Komisioni që të japë një datë për fillimin e procesit të negociatave në muajin qershor. Ai tha se përsa i përket pritshmërive për muajin qershor, Shtetet e Bashkuara mbështesin me forcë perspektivën europiane për Maqedoninë e Veriut dhe për Shqipërinë. Washingtoni tha ai i mirëpret rekomandimet e Komisionit duke i vlerësuar ato të forta, pozitive dhe me vizion. Shtetet e Bashkuara shpresojnë shumë dhe mbështesin një vendim të Këshillit Evropian në favor të hapjes negociatave për anëtarësimin e të dyja vendeve, tha zoti Palmer. Sot në Austri, vdiq në moshën 83 vjeçare diplomati Albert Rohan, ish zëvendës kryenegociatori i Kombeve të Bashkuara për statusin e Kosovës. Ambasadori Albert Rohan ishte për një kohë të gjatë sekretari i përhershëm i Ministrisë Jashtme austriake, ai u emërua në postin e zëvendësit të dërguarit posaçëm të Kombeve të Bashkuara për statusin e Kosovës në vitin 2005. Plani i artuar prej tij dhe ish presidentit finlandez Marti Ahtisaari paraqiti themelet mbi të cilat Kosova shpalli pavarësinë e saj në shkurt të vitit 2008. Udhëheqësit e Kosovës shprehën pikëllimin e tyre për vdekjen e tij, duke cilësuar ambasadorin Rohan diplomat të përsosur dhe që bëri shumë për popullin e Kosovës. Në vitin 2009, ish presidenti i Kosovës Fatmir Sejdiu e dekoroi ambasadorin Rohan me medaljen e artë të pavarësisë.
Në Tiranë, liria e shtypit dhe lajmet arrejme janë ndër shqetësimet kryesore të publikut. USAID, Agjencia Amerikane për Zhvillimin Ndërkombëtar, ftoi në Tiranë një grup gazetarësh të njohur amerikan dhe europian për të sjellë kolegëve shqiptar përvojën e tyre në përballjen me lajmet arrejme dhe verifikimin e tyre. Korrespondenti ynë Liliana Golli na sjell më shumë informacion nga Tirana. Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar, USAID dhe diplomacia britanike në Tiranë po mbështesin konferencën rajonale përballja me faktet në Ballkan dhe më gjerë në përpjekje për të mësuar gazetarët shqiptarë se si të shmangin lajmet e rreme dhe të thellojnë gazetarinë investiguese. E ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, Laila Moses Ons u tha gazetarëve se media e lirë dhe e bazuar në fakte është një gur themeli i demokracisë dhe një nga të drejtat njerëzore, ndaj vendet perëndimore demokratike po përpiqen të ndihmojnë forcimin e lirisë së shtypit në Shqipëri. An independent press fosters the vibrant debate essential to creating a free society. Një shtyp i pavarur dhe debati i gjallë publik janë themelore për një shoqëri të lirë ku qytetarët respektohen për pikpamjet e tyre të ndryshme që shprehin. Një media e lirë është roje e lirive të njerëzit. Media duhet të tregojë të vërtetën dhe të flasë të vërtetën, tha Sonja Ons. Speak the truth. Propaganda, misinformation and disinformation. Propaganda, mosinformimi dhe keqinformimi kërcënojnë mediat e pavarura kudo nëpër botë, sidomos në rajonet si Ballkani, ku vendet po punojnë për të vendosur sundimin e ligjit dhe të forcojnë demokracinë. Ju drejtua gazetarëve shqiptar, zonja Moses Wans, e ngarkuara me punën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Ndërkaq gazetarja e Zërit të Amerikës Fatima Tlis solli në konferencë përvojën e Zërit të Amerikës në shmangjen e ndikimeve qeveritare përmes të ashtu quajturit mur mbrojtës. Asnjë zyrtar amerikan nuk mund t'i tregojë gazetarëve të Zërit të Amerikës çfarë duhet të shkruajnë dhe si të shkruajnë një raport për një ngjarje, tha ajo. No US government agencies can directly VOA reporters or interfere with our reports. It's against the law in the United States to tell a journalist what they need to do or what they cannot do. Asnjë agjenci shtetërore nuk mund të ndikojë reporterët e Zërit të Amerikës apo të ndërhyjë në raportet tona. Në Shtetet e Bashkuara është ndaluar me ligj që ata t'u thonë gazetarëve se çfarë duhet të bëjnë dhe çfarë nuk mund të bëjnë. So VOA is following that particular firewall legislation. Zëri i Amerikës e ka këtë ligj të veçantë të murit mbrojtës. Mbi bazën e këtyre rregullave profesionale ligjore, Zëri i Amerikës transmeton çdo ditë lajme edhe mbi Ballkanin përmes shërbimeve në gjuhën shqipe, serbishte dhe gjuhë të tjera, tha reporterja e Zërit të Amerikës Fatima Tlis. Ajo solli edhe shembuj nga përvoja personale së bashku me kolegë të tjerë nga shtete të ndryshme, kur janë ndeshur me lajme të rreme dhe si i kanë verifikuar ato për të qenë sa më të saktë me publikun e lajmet e tyre. Për Zërin e Amerikës, Liliana Golli, Tiranë. Liria e shtypit në botë është në rënje, madje edhe në vendet që ishin klasifikuar prekosh si vende të lira, organizata e pavarur monitoruese Freedom House njofton se forma të reja të represionit ndaj medias dhe manipulimit kanë zënë vend në shoqëritë që kanë qenë tradicionalisht hapura, që nga Europa qendrore deri tek Shtetet e Bashkuara, ku shfaqen sulme të reja dhe shumë shqetësuese ndaj gazetarëve dhe mediave nga administrata Trump. Figurat autoritare që punojnë për të dëmtuar gazetarinë e pavarur vazhdojnë të konsolidojnë pushtetin e tyre, por sipas një raporti të ri, në vendet me demokraci të brisht po shfaqen edhe taktika të reja. Organizata monitoruese Freedom House thotë se një ndër rreziqet është ndikimi global i Kinës, e cila ndër të tjera po përpiqet të kontrollojë mediat në mbar Afrikën. They're doing it by exporting their message and finding friendly outlets that will Po e arrin përmes eksportimit të mesazhet të tyre dhe gjetjes së mediave miqësore që do ta botonin dhe transmetonin atë mesazh. Po e arrin nëpërmjet presionit ndaj gazetarëve, por edhe ndaj diplomatëve dhe pronarëve të mediave në vende të ndryshme, të cilët duhet të ushtrojnë censurë në emër të Pekinit. Basically on Beijing's behalf. Sipas organizatës, pamja pezmatuese për lirinë globale të mediave është rezultati i rënies në mbar globin, paralelisht me ngritjen e populizmit të krahut të djathtë. Të klasifikuara si dy rajonet më pak të lira në botë, Eurazia dhe Afrika lindja e mesme humbën nga 9 deri në 11% të pikëve të tyre krahasuar me vitin 2014. Ndër kontribuesit e rënies së përgjithshme është Evropa, ku 4 nga 5 vende klasifikohen vende të lira. Megjithatë, klasifikimi i Evropës ka rënë me 8%. Freedom House thotë se 16 vende të lira kanë rënje të nivelit të lirisë së medias gjatë 5 viteve të fundit. Zonja Repucci, e cila është edhe ndërhartuesit kryesor të raportit, thotë se Shtetet e Bashkuara, të emërtuara nga organizata si Fuqia Udhëheqëse Demokratike e Botës, vazhdojnë të mbajnë në fuqi parashikime të forta ligjore që mbrojnë mediat përballë kërcënimeve dhe sulmeve.
The major news media have been really strong in pushing back. Mediat kryesore kanë zbrapsur fuqishëm sulmet dhe kanë vazhduar publikimin e informacioneve që ngarkojnë udhëheqësit me përgjegjësi. Por shqetësimi është se po ndryshojnë normat dhe se do të jetë vështirë të rikthehemi aty ku kemi qenë më parë. And that it will be difficult to get back to where we were before. Live ammunition that has been going on for like almost a minute now. Në vende me mjedis problematik për mediat si Sudani dhe Venezuela, zonja Repucci thotë se mediat sociale, me gjithë mangësitë e tyre, vazhdojnë të luajnë një rol jetësor për gazetarët dhe për demokracinë në tërësi. Gjashtë qershori shënon 75 vjetorin e ditës kur trupat aleate nisën zbarkimin në plazhet e Normandisë për të filluar çlirimin e Francës pushtuar nga nazistët. Zbarkimi shënoi fillimin e fundit të luftës së dytë botërore. Një veteran i Normandisë u tregon historinë e tij rekrutëve të rinj të historisë, në mënyrë që ata të kuptojnë më mirë luftën dhe sakrificat. Korrespondenti i Zërit të Amerikës Kevin Eno sjellosjet. Sulmi i forcave aleate në Normandi më 6 qershor të vitit 1944 ishte ofensiva më e madhe në historinë nga deti. 24.000 trupa ajrore zbarkuan pas vijave të frontit të armikut gjatë natës dhe 156.000 trupa amerikane, britanike dhe kanadeze sulmuan 5 plazhe në orët e para të mëngjesit. 93 vjeçari George Kiampa ishte mes tyre dhe ai u tregon historinë e tij ushtarëve të ardhshëm. Zoti Kiampa ishte në ato plazhe për më shumë se një vit. My job was engraved registration. Detyra ime ishte regjistrimi i varreve. Ky është një eufemizëm për mbledhjen e trupave të ushtarëve të vdekur, amerikan dhe gjerman, dhe vendosjen e tyre në një varrezë të përkohshme. In a temporary grave, in a temporary cemetery. 9300 njerëz që u vranë gjatë këtij operacioni janë varrosur përgjithmonë këtu në këtë varrezë pranë brigjeve të Normandisë. Dhe George Kiampa kujton ato ditë të rënda për të. Një ditë humba durimin dhe Togeri drejtoi pushkën nga unë dhe më tha, mblidh veten dhe vazhdo punën. Ky ishte trajtimi, punova si një robot rreth trupave të ushtarëve të vdekur, duke mbajtur nën kontroll emocionet. Por pavarësisht vështirësive që kishte përjetuar kur zoti Kiampa u kthye në shtëpi pas luftës, ai nuk fliste për përvojat e tij. Nga njëra anë duhet të mbroja familjen nga tmerret e asaj që kaluam, nga ana tjetër unë isha veç se një nga miliona njerëz që kanë përjetuar të njëjtën gjë në luftën e dytë botërore. Pra nuk kam qenë i vetmi që kam përjetuar atë, ka patur njerëz që kanë përjetuar momente dhe pasoja shumë më të rënda se unë. Shumë njerëz kanë humbur jetën ose janë kthyer në vend me gjymtyr të humbura. Veteranët që janë ende gjallë nga lufta e dytë botërore, si zoti Kiampa, bisedojnë me të rinj që planifikojnë të hyjnë në ushtri, që t'i ndihmojnë ata ta kuptojnë se sa e vështirë është jeta në ushtri. Dua t'ua kujtoj këtyre të rinjve se liria ka një çmim shumë të lartë. 16 milion amerikanë shërbyen në ushtri gjatë luftës së dytë botërore. Prej tyre, më pak se 500.000 janë ende gjallë sot. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm, unë ju falenderoj që në ndoqët, natën e mirë.